Edhe pse ta shoh po mirë s'kan arsye me. Nëse më merrni, nëse më merrni ato që deshta më thon fillim, po bo mirë fort. Mos vet. Ajo që thikë ajo plaka në shtime na keni nimu, ju kanë nimu, kjo çeveri fort në Kosovë se e kena lyp me shumë dashirë dhe ja, po na nimon shumë. Mos vet. Për shembull 30 çmimi rrymës, 30 çmimin e produkteve ushqimore. E sritën rrogat. Si çka, këto që po ja vep si pak kosociale janë nihershme. Nuk është burim i vazhdueshëm. Po të lojnë loq për pak kohë, që shjau heki shteshat, mjekve, polishve, maherët, të lojnë shtesha që për i bojnë njëheshme. Aje ka ligjin për paga, edhe i ka votat. A le ta merë atë ligjë, le ta diskuton, besoj për krajmë, në mandamente. A ka buxhet edhe mundet me siguru zbatimin e ligjit, po edhe ai ligjë nuk u zonë me hy me pagat atëheshme. Dhe të marë një vendim për rritjet pagave, po atër në bashkë të ligjë, që i bjen, ligjë o kë, pagat rritë 20%. Po nëse se bon kjo çdo vit, edhe në 4 vite më bo 100% rritja e pagave, ju siguroj që kemi pas problem. Se Alianca fiton, shiqoni, ka model qeverisës. Alianca, po ja me në Suarekën, që e folem dje. Ja me në Suarekën, me në Ardian Gjilin, Gjakov, me në Smaj Latifin, me në Zënën e Lejshin, Bashkim Ramosën, Agron Kuqin, shiqoni, janë njështë përgjeshëm. Janë njështë tokës, punojnë me njështë. E da do t'imboni kreto komuna? Po, imbojnë qytetarë, jo na, edhe në fillim i thati kontrolonë. Shri qa, fjara kontrolë nuk është e vërtit. Se përdora rasishtë? Jo, ne bojmë aleansh me qytetarët, qeverishim me qytetarët, nuk mu i kontrolonë sot ku shkanë. Mos haroni me zarë, kur kanë s'ki me ujtë me kontrolu mua në këtë venë. Vetëm nëse të beshanë, nëse qytetarët e Suarek që i beshoj mua Alema Arrevit, vetëm kjo është, s'ka gjë tjetër. Vetëm kjo është elementi. Zdravini, e përmendi një element shumë të rëndësishëm të çështja e pagave që lidhet shumë gjithë me pagën minimale. Do thotë nuk kanë shumë as që merrit pagën minimale, e as Hashim Thaçi, as Isa Mustafa, as Abdullahuti